Këshilltari i PD-s Fasli Gërmisi gjatë mbledhjes së fundit të Këshillit Bashkiak ka denoncuar presionet që po ushtrohen nga administrata e bashkisë për marrjen e firmave nga komuniteti i tërthores të nevojshme për ndërtimin e një landfilli të ri në fshatin Përbrek të Kukësit për menaxhimin e mbetjeve urbane. Në bazë të informacioneve ka presion për të vënë firma. Po kështu komuniteti i tërthores për landfillin. Nëse ky landfill, siç kam dëgjuar, që do ja kërkojmë nëpërmjet sekretares që na vjet në dispozicion. Nëse është marrë një vendim i Këshillit Bashkiak, monopartiak, të kaluar, na vini në dispozicion. Ç'keni që i ngacmoni qytetarët, hajde ve firmë. Dhe tash e keni shumë kollaj, sepse u joshët gjithë të majtët dhe keni filluar të merrni përfaqësues të djathtë në mënyrë që të jeni, ja, këto pa e bëjnë. Keni emëruar në për administrat, në drejtim të administratës, nga ish PD-ja, dhe shti kujtoni se na mbyll në gojë. Jo, secili ka bërë zgjedhjen e vet dhe për mua ai nuk është përfaqësues i asaj pjese që duhet të ishte. Gjithë duhet të reagojnë. Siç dihet, projekti ka hasur në kundërshtimin e banorëve lokal, të cilët më herët përmes një proteste paralarmuan se nuk do të lejojnë zbatimin e tij. Ata janë shprehur se vendimi është marrë pa konsultim publik dhe se realizimi i landfillit rrezikon seriozisht mjedisin dhe jetesën e tyre. Sipas banorëve, landfilli mund të shkaktojë ndotje të tokave bujqësore, burimeve të ujit dhe ajrit, duke ndikuar drejt për drejt në shëndetin e komunitetit. Ata kanë deklaruar se janë të vendosur të ndjekin çdo rrugë ligjore për të ndaluar projektin.